Qasti ku lind një fëmi është ngjarja më e mrekullueshme dhe më e shenjtë për një nën. Megjithatë, për këtë nën është vetëm gjysma e së vërtetës. Këto janë flakët binjake dashurisë dhe urrejtjes, Mila dhe Chloe. Mbi të është vendosur gjurma e fuqisë së flakës binjake. Ato janë dy shpirtra paralel, të lidhur përgjithmonë me njëri tjetrin. Të afta të kuptojnë emocione dhe përvojat e njëra tjetrës. Ju lutem abononi me prallat e voas për të ndjekur historinë. Ekziston një rregull i vjetër: dashuria lind urrejtjen. Dhe për çdo 10 fëmijë të lindur nga dashuria, do të ketë një binjak të lindur nga urrejtja. Chloe dhe Mila kishin fëmijë të kundërta. Chloe nuk mund të bënte miq ose të merrej vesh me askënd. Mila, nga ana tjetër, ishte tepër e gëzuar dhe miqësore, duke fituar lehtësisht dashurinë e të gjithëve. Mila mori gjithë dashurinë dhe vëmendjen nga nëna e tyre, ndërsa Chloe mori vetëm indiferencë. Kjo neglizhencë vetëm sa përforsoi emocionet negative të Chloe. Mila gjithmonë përpiqet të ngushëllonte Chloe-n, por kjo nuk mund të zvoglonte trishtimin e saj. Fatkeqësisht, nëna e binjake vdonte nga jeta në një aksident, duke i lënë ato pa mbështetje. Pavarësisht nga personalitetet e tyre të ndryshme, lidhja e tyre binjake e flakës i pengoi ato të braktisin në njëra tjetrën. Ndërsa u rritën, ato të dyja filluan të punojnë në bashkimin e jetës njerëzore, një organizatë e dedikuar për ndihmuar njerëzit të përballen me emocionet komplekse. Duke punuar së bashku, ato shpesh përplaseshin. Bota do të ishte më e mirë nëse njerëzit do ta donin njëri tjetrin. Por pa urrejtje dhe ambicie, njerëzimi nuk mund të përparojë. Konfliktet u përshkallëzuan, duke bërë që ato të mos flisin me njëra tjetrën. Gjithçka ndryshoi për datë lindjen e tyre. A është një guri i ringjalljes? Po. Mund ta kthehej të ndjerin për 24 orë dhe ata aktivizohet në ditëlindjen e pronarit. Kjo është e pabesueshme, shumë më faleminderit. Nëse keni nevojë për ndihmë, e jani të shihni këtë magjistar. Mila donte të shikte sërish nënën e saj. Alen ala ansamut. Kishte shumë gjëra që ajo donte t'i thoshte, veçanërisht një lëm të mirë evonuar. Megjithatë, ky guri përkiste magjiserët që Mila nuk e njihte, dhe ajo nuk mundi ta përfundonte magjinë e ringjalljes. Çfarë po bën në tokë ajo? Kur Chloe më rriti, ajo gjeti Milën duke bërë paketimin për takuar magjistarin dhe për të marrë një gurë të dytë. Mëndur, se të ringjallit ai njeri i mirë. A e di sa dhimbje të shkaktoi ajo? Por ti e ke dashur pa kushte nënën tonë. Dhe unë besoj thjellë ti ke ende pak dashuri për të, apo jo? E ja me mua. Chloe hezitoi dhe pa dëshirë pranoi. Unë do ta shkatroja të gurë me duart e mia. Ajo nuk dëshironte me emocione apo kujtime për atë njeri të tmerrshëm. Të dyja nuk ishin në dijeni se një grup zanash akmarse i kishin vëzhguar fshehurazi. Ato hynë në botën njerëzore dhe kërkuan kudo vendodhjen e magjistarit. Pavarësisht kufizimit kohor, Mila vazhdoi të ndihmonte njerëzit. Hapësitë e saj ndihmuan një fëmijë të gjente një pasion për futbollin. Një nën përdori të gjithë vullnetin e saj për të shkuar në spital në kohë.
dy të dashuruar i ka përsyen mos marveshjet për të qenë bashkë. A e shikon, kjo bot ka nevoj për dashuri. Por duhet edhe urejtje, edhe ambicje. Kloj ndihmoj një vajz të ngrije kundër nga smuesve. Dhe një oficer policie kapi me sukses një grabitës. Të dyja filluan të kuptojnë rëndësinë e njëra tjetrës dhe domosdoshmërinë e balancimit të aftësive të tyre. Gjatë rrugës, ato kujtuan kujtimet që ndanë në menën në tyre. Edhe pse mami më kritikonte dhe më bënte favorizime, më motivoi të shkëlqej. Dhe Mila ka qenë gjithmonë aty, duke mos më braktisur kur. Më në fund, ato takuan magjistarin. Guri, tashmë është blerë nga dikush tjetër. Por unë mund të krijoj një të ri nga krahët e tu angjëllor. Unë jam dakord. Po tregohesh egoiste. Nëse unë mbet krahët angjëllor, nuk mund të ndihmosh më askënd. Dhe gjitha për disa orë me nënën tënde nuk ja vlen. Por dashuria më bën të verbër, më bën egoiste. Nuk do ta kuptosh. Të qeshëm më në fund, ta kemi kapur. Këto zanak marse, dikur ishin nga trestaret të dëbuara nga mbretëria e zanave. Ato donin të kapnin Milën, të zhduknin gjitha flakët binjakët dashurisë dhe të kërkonin akmarje. Ato krijuan marrëveshje me alatin e tyre dhe gjithçka ishte pjesë e një plani të ligë. Qëndro larg. Në procesin e ratisjes, Milës ju dëmtuan krahët angjëllor dhe koha po mbaronte. Me krahët e saj coptuar, ajo nuk mund t'i përdorte më për magjinë e ringjalljes. Ato zana keqdarse po i ndiqnin pa pushim. A ishin të kota të gjitha përpjekjet tona? Hera e fundit që e pash të qante kështu ishte kur... Lutem mos qaj më. Hej, Chloe. Tani e kuptoj se dashuria i bën njerëzit të verbër. Magjistari nuk mundi të lindte përpjekjet e Chloe's të shkonin dëm, kështu që ai bëri shpejt magjin. Pas gjithë punës tyre të palodhur, Mila më në fund arriti të takonte nënën e saj. Por asaj u deshte sakrifikonte shumë. Mami, më vjen shumë keq, nuk doja që Chloe sakrifikonte kështu. Unë jam ajo që kam gabuar. Pasi unë vdiqa, Chloe do që t'i darin e saj pranvari tim. Më në fund, unë munda të staja fia ime. Mila lexoi çdo sekret në ditarin e Chloe's, duke mësuar se si ndiheshin për njëra tjetrën. Pavarësisht të braktisjes në nënës saj, Chloe e kuptoi shkallën e dashurisë që nëna e saj kishte për Milën. Ajo ngushëlloi veten me atë dashuri të uazuar. Edhe pse ja pretendonte se urente, thellë brenda, Chloe kishte ende pak dashuri për nënën e saj. Chloe kishte një listë gjërave që donte të bënte me nënën e saj, por nuk mundi për shkak të indiferencës së saj. Duke lexuar atë listë, Mila u prek kur kuptoi se Chloe ishte bërë një nënë e dytë për të. Chloe ishte kujdesur gjithmonë për të në atë mënyrë, por besimet e tyre të ndryshme e mbanin atë larg nga motra e saj binjake e dashur. Premtoj t'i përsjell Chloe's faljen e nënës. Në atë moment,
zana takmarse, hynë në shpell. Mila, duke shpërthyer nga fuqia e dashurisë, e shohë një dritë verbuese dhe mundi armiqtë e tyre. Që tani e tutje më lërë të të mbroj. Ajo pushtoi ndërgjigjen e Kloes, duke kujtuar ngrohtësinë e dashurisë së saj. Ti e flaka ime binjake, për gjithmonë kështu. Kloe rifitoi forcën përmes dashurisë së ngrohtë. Që nga i moment, dy motrat jetuan të lumtura së bashku. Ajo princesh duket kaq e bukur me fustanin e saj të mrekullueshëm të nusëris, por se duket kaq ndryshe nga pamja e jashtme e pasqyrës, a ka ndonjë mrekulli? Le ta zbulojmë me prallat e Voas. Në një mbretëri të vogël të largët, jetonte princesha Jenny, e cila ishte shoqja më e ngushtë e robaqepses më të talentuar në mbretëri, Katlina. Të dyjeve u pëlqente dizajnimi i kostumeve, ndaj kalonin kohë duke ndarë me njëra tjetrën çdo ditë. Jo vetëm kaq, Katlina e dinte që Jenny ishte gjithmonë e vetëdijshme për pamjen e saj të papërsosur, kështu që ajo gjithmonë e inkurajonte dhe e mbështeste Jennyn. Jenny, bukuria e jashtme nuk mund të përcaktoj se çfarë lloj personi je, sepse bukuria më e plotë është në shpirt. Prandaj, je i sigurt. Duke ndier zemrën e Katlinës, Jenny gjithashtu i jepte gjithmonë më të mirën asaj. Kur mësoi se Katlina ishte gati të martohej, Jenny shkoi në një mbretëri fqinje për të gjetur pëlhurën më të mirë, për të bërë një fustan usërie për shoqen e saj më të ngushtë. Ndërsa princesha pondante hobin e saj të qepjes dhe zgjedhjes së pëlhurave me pronaren e dyqanit, mbi të ora një raft, Jenny largoi shpejt pronaren e dyqanit. Megjithatë, ajo aksidentalisht u bllokua. Për fat të mirë, një djalë u shfaq dhe e ndihmoi atë. A je mirë? Jam mirë, faleminderit shumë. Me gjitha të, para se Jenny të kishte kohë për të folur, a i u largua sepse ishte i zënë. Nëse ka ndonjë shans, do të doja të shihja përsëri. Pas kësaj, i ri u largua me nxitim, duke lënë pas zemrën e dashur të princeshës. Zonjë, faleminderit që më shpëtove. Po, mos e përmend. Për të të falenderuar, kam një dhuratë të vogël për ty. Kjo është bobina ime e kristal. Ka aftësinë të ndihmoj të qëndisësh rrobat më të bukura në botë. Edhe personi që e vesh do të bëhet më i bukur dhe do të kthehet në llojin e personit që dëshiron, nëse ka forcë dhe besim të mjaftueshëm për të besuar në atë veshje. Sidoqoftë, mos haro të mendosh gjithmonë për gjëra të mira kur përdor këtë bobinë, për ndryshe do të sjell fatkeqësi. Ha? Oh, faleminderit. Megjithatë, Jenny ishte ende në mungesë të humorit për të riun që u largua. Jenny nuk i dëgjoi qartë udhëzimet e pronares së dyqanit. Ajo e mori bobinën si suvenir. Pasi bleu pëlhurën, si dhe kaloi kohë duke mësuar më shumë për vojat e qepjes nga pronaria e dyqanit, Jenny vendosi të kthehej në mbretërinë e saj. Kur hyri në pallat, aksidentalisht u përplas me dikë dhe ai djali ishte ai me të cilin ajo ishte fshehur azi e dashuruar. Pse ndodhesh këtu? Jenny! Më në fund të ktheve, unë dhe i fejuari im, Luisi, po përgatisim një fest për të mirëpritur. Rezulton se ti e shoqja më e mirë që Katlina përmend shpesh. Unë jam Luisi, një tregtar rrobash. Gëzohem që u njohëm përsëri. A, pra kështu. Ç'kemi? Duke kuptuar që Luisi ishte i fejuari i Katlinës, Jenny u ndje pak e trishtuar, për shkak se ajo nuk donte që Katlina të shihte pamjen e saj të dhimbshme, krijoi një justifikim për t'u larguar. Më falni, por jam pak e lodhur, kështu që nuk mund të marr pjesë në fest. Është për të ardhur keq, por është në rregull. Kjo është një dhuratë që dua të bëj. Duart e tua kanë pësuar shumë plan nga gjilpora për shkakun tim. Pra mos haro të veshësh këto doreza kur qepën dhe mos e tepro. Mirë, faleminderit Katlina. Nuk mund ta le të kuptoj se më pëlqen Luisi. Përveç kësaj, Katlina është edhe e bukur dhe e talentuar, kështu që është e drejtë që ajo të ketë një të fejuar të mirë si Luisi. Unë vërtet dua të jem si Katlina, të kem atë bukuri dhe dashurinë e Luisit. Ndonse humori Jenny u bë gjithnjë më shumë soditës për shkak të dashurisë së saj të pashpërblyer. Ajo përsëri u përpoq të mbante premtimin e saj, dhe qepte fustanin më të përsosur të nusëris për Katlinën.
Dhe në fund, një ditë para dasmës, fustani përfundoi. Jam e sigur që Katlina do të duket e mrekullueshme me të, sikur të mund t'i rezistoj asaj që dua me këtë fustan si Katlina. Sa po mbaroj së foluri, bobina mbi tavolinë u ndez papritur dhe e ktheu xhenin në Katlina. Ha? Se u shndrova në Katlina! Ishte dëshira jote për të qenë ajo dhe fustani ta plotësoi dëshirën. Me sa duket, ndërsa Jenny përdorte bobinën që ja kishte dhënë pronaria e dyqanit, në zemrën e saj dëshironte gjithmonë të bëhej Katlina. Kështu që kur veshi fustanin e nusëris, figura e saj u zhndrua në shoqen e saj. Megjithatë, magjia e veshjes nuk mund ta ruaj këtë formë për shumë kohë. Ndaj nëse dëshironi të jeni përgjithmonë Katlina dhe të jeshe dashuruar nga Luisi, atëherë Jenny, a je aty? Përpara se bobina e kristalit përfundon dhe së foluri, papritur u shfaq Katlina e vërtet dhe u mrekullua me ndryshimin e Jenit. Megjithatë, pa i dhënë kohë Katlinas për të reaguar, bobina u ngjall dhe e burgosi Katlinën. Çfarë i bëre Katlinas? Unë thjesht dua të të ndihmoj të marrësh fuqi nga Katlina e vërtet dhe të të bëj të vetmen Katlinë në botë siç thash. Atëherë do të kesh bukurinë dhe zemrën e Luisit. Por Katlina, aty je? Nën magjinë e bobinës, Luisi ngatëroi plotësisht të Jenin për Katlinën. Jenny nuk është këtu? Ajo ka një punë të papritur, kështu që ajo do të largohej nga pati më një herë dhe do të kthehet javën tjetër. Sa keq që Jenny nuk mund të marrë pjesë në dasmën tonë nesër, por fustani i nusërisë të Jenny të bën kaq të bukur. Ti duhet ta kesh dashur këtë dhuratë. Mos u shqetëso shumë. Jam i sigur që Jenny do të na bekojë gjithmonë kudo që të jetë. Mos harro të mos rish zgjuar deri vonë, dashur. Pasi u largua Luisi, bobina jehoi përsëri. Jenny e sheh, Luisi do vetëm Katlinën, kështu që nëse bëhesh Katlina, ai do të të dojë përgjithmonë. Pra shfrytëzoje këtë mundësi të ardhë. Por a është e vërtetë që Katlina do të jetë mirë nëse i huazoj fuqitë saj kështu? Mos u shqetëso, të garantoj. Duke dëgjuar fjalën nxitëse të bobinës, Jenny vendosi të bëjë nuse nesër në dasmë. Para se të bënde betimin, Luisi i tha Jenny një letër dhe donte që ajo ta lexonte me zë të lartë para të gjithëve. Faleminderit të gjithëve që morë pjesë në dasmën tonë sot. Dhe veçanërisht ty, Jenny, ti ke qenë gjithmonë pra meje. Edhe pse unë isha një njeri zakonshëm, e varfër, edhe pse nuk disi të të shpërblej për të gjitha favoret e tua, megjithatë pres me padurim që të vazhdoj të të shoqëroj dhe të jemi mike për gjithmonë. Duke dëgjuar ndjenjat brenda letrës, Jenny kuptoi se sa shumë Katlina i kishte vlerësuar gjithmonë dhe padashje pa bobinën që mbante shoqen e saj. Çfarë po ndodh? Trupi i Katlinës po tretet. Nuk duhet të kujdesesh për këtë. Për sa kohë që ti bëhesh e vetme Katlin, askush nuk do ta kujtojë këtë Katlin. Përveç kësaj, deri më tani, Katlina nuk është kujdesur kurrë për ty. Madje të detyroi të gjejë pëlhur në një mbretëri të largët fqinje për t'i bërë asaj një fustan nusërie. Nuk është ashtu. Kjo sepse dola vullnetare të shkoja për miken time më të mirë. Por më tepër, u kthesha, Katlina gjithmonë kujdese për mua dhe më inkurajonte. Ajo nuk më ka braktisur kurrë siç thua ti. Unë do t'u them të gjithëve të vërtetën. Nëse ke folur, do të duhet të paguash për këtë. Vitaliteti yt do të merret për të zvendësuar atë të Katlinës. Pa marrë parasysh se çfarë duhet të paguaj, duhet të shpëtoj Katlinën. Pavarësisht paralajmërimeve, Jenny vendosi të tregonte të vërtetën Luisit dhe shkatëroi bobinën. Sidoqoftë, kur shkatëroi bobinën, jo vetëm Katlina u shpëtua, por Jenny nuk u dëmtua. Papritur, shpirti i bobinës u shfaq dhe foli disa fjalë. Ajo që sapo ke kaluar është sfida që të ja për të vërtetuar se miqësia ju të dyjave mund të ka përzejë ndjeke dhe interesat. Dhe pasi përfundova sfidën, e ktheva gjithçka si më parë. Po, pse nuk u zgjua Katlina? Dhe ufto, kështu? Sepse vitaliteti i saj ka humbur shumë. Vetëm kur të ketë rrotësinë e dashurisë më të sinqertë, ajo mund të jetojë përsëri. Atë he Luis, të lutem ruaj Katlinën. Megjithatë, edhe kur Luis i bëri gjithçka, trupi Katlinas ishte ende i ftohtë. Më fal Katlina, nëse nuk do të isha kaq egoiste, nuk do të duaj të vuaje kështu. Do të hiqja dorë nga gjithçka. Dua vetëm shoqja ime më mirë të kthehet. Ndërsa mbaroi së foluri, një dritë shkëlqeu rreth Katlinës dhe e ktheu në jetë. Me sa duket, ishte miqësia e mirë dhe e përjetshme të dyjave që ndihmoi Katlina në të ringjallej.
Katlina, u ktheve! Më vjen keq. Më vjen vërtet keq për veprimet e mia budallaqe. Jenny, unë të fal. E dini, të gjithë ne kemi përgabime, por njohja e gabimeve dhe korrigjimi tyre është i çmuar. Pra le të bëhemi mike të ngushta dhe të kompensojmë pjesët që mungojnë në jetën e njëra tjetrës. Pas kësaj, ceremonia e dasmës së Katlinas dhe Luisit u zhvillua edhe një herë me bekimin e Jenny dhe të gjithëve. Ndërsa Jenny shpresonte që pas këtij mësimi, të mund të rritej dhe të jetonte e lumtur me njerëzit që donte. Shiko, Roy Turbo po bëhet gjithnjë më i qartë. Kjo është një mrekulli, apo jo? Le të ndiqim për radhat e vuas me historinë e sotme. Njëherë një kohë, jetonte një princeshë brillante e quajtur Dalia. Zoti i dha asaj jo vetëm një bukuri të jashtëzakonshme, por edhe shumë talente të tjera si qepje, qëndisje. Por ai i hoqi të gjithë fatin asaj. Dalia kishte qenë një hetimore që kur ishte e vogël, madje i duhet të jetonte në varfëri gjatë gjithkohës. Kjo nuk ishte si jeta e asnjë princeshe tjetër. Arsyeja kryesore erdhi nga dështimet e të korrave në mbretërinë e saj, duke i bërë njerëzit të mos kishin asgjë për të paguar taksat. Babai i saj, mbreti, duhet të kërkonte lidhje me mbretërit e tjera, duke sjell të gjithë të gjërat e tyre për t'i këmbyer, derisa nuk kishte më asgjë për të shkëmbyer. Mbretëria po varfëroi çdo ditë më shumë. Mbreti ishte vërtet i shqetësuar për këtë. Shëndeti i tij u shkatërua plotësisht. Dalia ishte shumë e shqetësuar për babain e saj, por ajo nuk dinte çfarë të bënte për ta ndihmuar atë. Madhëria juaj, unë jam këtu për të njoftuar se mbreti im po zgjedh bashorten për princin e tij. Nëse Dalia bashkohet dhe provon se ajo ka të gjitha cilësitë e një princeshe të vërtet, ne premtojmë të ndihmojmë mbretërin tënde sa më shumë që të mundemi. Dalia u gëzuaj shumë kur dëgjoi këtë lajm, sa ajo më njëherë i tha lam të mirë babait të tij dhe u nis për të gjithë rrugën për të shpëtuar mbretërinë. Dalia me padurim mbajti shpresën e gjallë që ishte në gjendje të ndihmonte mbretërinë e saj të zgjidhte të gjitha problemet. Duke menduar për këtë, ajo filloi të buzëqeshte. Duke u endur në mendimet e saj, papritmas ajo dëgjoi një britmë të dhimbshme nga larg. Kur u afrua, pa një djalë me rroba me baltë, i cili ishte rrethuar nga dy roje. Ajo kur nuk mund t'i injoronte njerëzit në rrezik, Dalia si lindi një ide. Se qëndroni akoma këtu, ikni, është një bandit që po na ndjek. Kur e dëgjuan këtë, rojet e besuan pa dyshim dhe u larguan me njëherë. Dalia i vëzhgoi për një kohë, pastaj e ngriti djalin. Tani je i sigurt, ngrihu, sapo mashtrova rojet për të shpëtuar. Faleminderit, faleminderit shumë që më shpëtove jetën. Emri im është Darcy, një jetim pa asgjë në dorë, kështu që gjithmonë më ka ngacmuar. A do të më bëje nderin dhe të më thojë emrin tënd? Pse endesh në për këtë pyll? Unë jam Dalia, princesha e mbretërisë fqinjë. Jam këtu për të marrë pjesë në konkursin e mbretit për sjedhjen e gruas për princin e ti. Ata premtuan se do të ndihmojnë mbretërinë time nëse e fitoj atë. Mund të vij me ty? Do të vij si shoqërues, si një falënderim që më shpëtove jetën. Sigurisht, jam shumë e lumtur që kam një shok. Ata u nisën së bashku dhe më në fund arritën të sigurt në mbretëri. Përshëndetje, princesha Dalia. Që mos humbësh kohë, do të tregoj më njëherë sfiden. Unë kam nevojë që ti të shkosh të gjesh materialin dhe të më vendosh një dyshek të mirë, duke më bërë të ndihem rahat në të, sepse çdo dyshek në këtë mbretëri më jep dhimbje shpine. Nëse arrin ta bësh, do të jesh fituesja dhe unë do të bëj gjithçka për të ndihmuar mbretërinë tënde. Po, madhëria juaj, do të bëj të pamundurën që ta përfundoj sa më shpejt. Pasi e dëgjuan këtë, Dalia dhe Darcy u nisën më njëherë. Megjithatë, sado që u përpoqën, nuk mundën të gjenin materialin e kënaqshëm. Ndërsa po ecnin, pa një drejtë bardhë të plagosur, i cili po luftonte për të marrë frymë, Dalia ndjeu keqardhje për të. Pastaj shkoi të gjente gjethe mjekësore për ta kuruar. Pasi u shërua, dreri u li kokën.
Hodhi një perë nga goja në dorën e Dalias dhe u largua. Dalia futi perlën e çmuar në çantën e saj dhe vazhdoi udhëtimin me Darsin. Ecja për shumë ditë i bëri ata pothuajse të raskapitur. Ata duhet të ndalonin në një fshat buzë rrugës për të pushuar. Por çuditërisht, duke i parë ata, fshatarët u mblodhën më njëherë për të kërkuar ujë. Të dyve u desh të përdornin të gjithë ujin për t'ua dhënë, por u duk se nuk mjaftonte. Fshatarët e pinë me shpejtësi të gjithë ujin. Çfarë po ndodh këtu? Pse ju mungon kaq shumë ujë? Fshati ynë ishte shumë i famshëm për thurje, sa nuk mund të krahasoj, por lakmia na verboi. Në vend që të përdorni material natyral, krijuam një bojë që e bënte ujin të ndotur. Ne vërtet jemi penduar, por tani nuk mund të bëjmë asgjë. Duke ndier keqardhje për fshatarët, Dalia po mendonte një mënyrë për t'i shpëtuar ata. Pikërisht në atë moment, perla brenda çantës së saj po shkëlqente dhe po rrotulloi në prua. Dhe papritur, proi u bë gjithnjë e më i qartë. E di rrugën, vetëm duhet ta vendosim këtë perlë në rjedhën e sipërme. Uji do të jetë përsëri i pastër, por rjedha e sipërme është shumë lart. Si mund të shkoj atje? Më lër mua ta bëj. Mund të ngjitem atje lart. Po, por ti duhet të bësh kujdes. Darsi u ngjit me shpejtësi në rjedhën e sipërme dhe vendosi perlën atje. Proi u bë më njëri pastër si kristal. Duke bërë fshatarët shumë të lumtur. Fshatarët u gëzuan aq shumë sa falënderuan Dalian dhe i dhanë pëlhurën më të mirë. Unë dua të bëj një dyshek vërtet e lëmuar. A e dini se çfarë materiali mund të mbushet në të? Jo shumë larg nga këtu, ka një bimë të vjetër pambuku. Nëse mund të marrësh pambuk prej saj, atëherë fute në këtë pëlhurë. Do të kesh një dyshek të lëmuar. Megjithatë, aty është një qemë me tre koka që ruan bimën. Shumë njerëz kanë shkuar atje pa u kthyer më. Pa u interesuar për rrezikun, Dalia dhe Darsi u nisën më njëherë për të gjetur bimën e pambukut. Në vërtet, kur arritën atë vend, pan një qenë me tre koka që rënkonte dhe shikonte bimën e pambukut. Duke parë, qeni nxitoi më njëherë për t'i sulmuar. Si refleks natyral, Darsi e përqafoi fort Dalian për ta mbrojtur. Qeni po afroi, ata ishin aq të friksuar sa u zhvendosën prapa. Papritmas Dalia shkeli në zhavor dhe rëshqiti, duke bërë një zhurmë të madhe. Qeni u tërhoq më njëherë kur dëgjoi zhurmën. Ai qenë ka frikë nga përplasja e zhavorit. Shpejt hedhim zhavor në tokë sa të mundemi. Ata së bashku mblodhën zhavor dhe e hodhën në tokë. Qeni ishte në panik dhe iku më njëherë. Dalia dhe Darsi pan njëri tjetrin të lumtur. Në atë kohë, Darsi madje shtrëngoi butësisht dorën e Dalias. Pasi morën pambukun nga bima, ata u kthyen më njëherë në mbretëri. Pal talentit të Dalias në thurje, ajo mund të ente shpejt një dyshek. Fatkeqësisht, Darsi grisi pa kujdes një cep të ati dysheku. Më fal, nuk doja ta bëja. Çfarë do të bëjmë tani? Është në rregull, vetëm një aksident, unë mund ta përballoj atë. Me shkasinë e saj, Dalia që ndisi me shpejtësi një lule në atë cep të dyshekut, duke bër atë më të bukur se kur. Pasi përfundoi, Dalia çoi më njëherë dyshekun për t'ia paraqitur mbretit. Mbreti ushtrin atë dyshek vetëm një natë, por ai ishte vërtet i kënaqur me të. Megjithatë, ai donte të provonte akoma pak Dalian dhe vendosi fshehurazi një bizele në dyshek. Dysheku tënd nuk është as pak i mirë. Më ka dhënë dhimbje shpine gjatë gjithë natës. Është e pamundur, kam përdorur materialet më të mira. Dalia ishte aq e sigurt për dyshekun e saj sa pranoi më njëherë. Por ishte aq e çuditshme saqë ajo nuk mund të flinte atë natë për shkak të dhimbjes së shpinës. Madhëria juaj, ky dyshek e ka vërtet problemin.
Fa i shtimi. Të lutem, merë parasysh shpirtin tim. U përpoqa maksimalisht. Të lutem, ndihmoj njerëzit të mbretërinë time. Sa e sinqertë, e mirë dhe guximshme je. Po të testova pak. Dysheku është i shkëlqyer. Jam shumë i kënaqur me të. Tani ti je gruaja e ardhshme e djalit tim. Faleminderit shumë madhëria juaj, por unë vetëm dua të kërkoj nderin tënd të vetëm. Të lutem, shpëtoi njerëzit të mbretërinë time. Dhe për martesën, kam frikë se nuk do ta bëj dot këtë. Sepse tashmë e dua Darsin, shoqëruesin tim të sjellshëm. Çfarë? Guzon të refuzosh djalin tim? Apo vendon kërkesën time? Madhëria juaj, e di që ju më doni dhe doni të më ndihmoni. Por dashuria nuk është ajo gjë që mund të jetë forcë. Nuk do të mund të martohem me çmimin. Ha? Ky është Darsi, shpirti im binjak. Ai është i vetmi që dua. Unë jam princi. Dola me një plan për të maskuar si një i varfër që unë ngacmua. Dhe prita që dikush të vinte, por askush nuk u interesua. Vetëm ti u ktheve dhe më ndihmove. Të dua për naivitetin, zgjuarsin dhe trimërin tënde. Duke e dëgjuar këtë, Dalia përqafoi shumë fort. Ata shpejt u kthyen në mbretërinë e saj për të ndihmuar njerëzit atje. Me mbështetjen e Darsit, mbretëria e Dalias u bë begat si më parë. Të gjithë ishin vërtet të lumtur. Darsi dhe Dalia u martuan dhe jetuan një jetë të lumtur për gjithmonë.